Mund kanë majtë aty përveçëm kanë majtë, i keni edhe incizimet, kur unë e kom thonë nuk hi në këtë papastërti, në këto kushtet këqija ku nuk ka as shampon, as mjek, as nuk ka kush me ma pastru varën, do me thonë më kanë abuzu në mënyrë fizike, e kanë bu lajmin, e kanë kësynë në favor të vetin, kishe unë jo me koronavirus, okay. Edhe unë e përdu me ikë prej karantinës, mm-hmm. Do të thotë është lajmë krejt i rrem, sepse unë e kom kërku me bashkëpunu, në regull është me na futë në karantin, po me një karantin ku ka higjien edhe ku ka përkujdesje mjekësore, e sidomos për njerëzit cilët janë të operum edhe kanal para kohë në Kosovë, për shkak të mbylljeve të aeroporteve. Po, Kaltrina... Unë i kom varat e qilme, drenajat sa mu kanë hek, dhe të të okon një bombë e virusit këtu me najtë unë në këtë ambjent. Ajo në këtë planit... Tjetra ka qenë që polisë jonë konë ashtë vrasht, ashtë friksum, kam punu pa maska, kam punu pa dorza, nuk kishin edhe në fakt, nuk kishin mjetë, nuk kishin maska, nuk kishin dorza. Mm-hmm. Gjithashtu edhe punojësi që kanë atë të institutit shëndetit, na kam prejt me dur, edhe pse, ata përthojnë që na duhemi me najtë njëni tjetrit ljargë një meter, neve ata na kam prejt me dur, do me thonë nëse deri që atëhere nuk e kemi marë virusin, mas dyjave nuk dje që ka bohët, sepse po i përdori një par dorza për disa njerës, afërsime kanë shumë të afërt me njerës, edhe grumbulli i njerësve në karantin është krejtjen me një venë. Pa maska hecin, pa kontrol t'hiq kërkujt.